41 vjeçari Boris Bondarev ka një karrierë 20 vjeçare në shërbim të diplomacisë ruse. Deri këtë javë ai punonte në Kombet e Bashkuara në Gjenevë. Të hënën, zoti Bondarev bëri të ditur Dorëheqjen përmes një postimi në Facebook duke e theksuar se kur nuk kam pasur aq tur për vendin tim sa më 24 shkurt të këtij viti, data kur Rusia nisi sulmin e saj në Ukrainë. Sigurisht që sulmi në Ukrainë më shqetëson, pasi është një moment kyç. Pas kësaj ka vetëm një zgjidhje, të largohesh, të japësh Dorëheqjen. Nuk e di për momentin se çfarë do të bëj më pas. Jam duke menduar për këtë, por them se nëse më duhet të kthehem në Rusi, perspektivat ndoshta nuk do të jenë shumë të këndshme. Dorëheqja do të jetë turpshme për Kremlinin, thot Valery Solovej, një ish profesor për marrëdhëniet ndërkombëtare në Institutin Shtetëror të Moskës, ku ai u ka dhënë mësim disa diplomatëve rusë. Kremlini ishte absolutisht i sigurt në besnikërinë e diplomatëve rusë. Mendoj se ai pasqyron atë që ndjejnë shumë nga kolegët e tij diplomatë, por kjo nuk do të thotë se ata janë të gatshëm të ndjekin shembullin e tij. But it does mean that they are ready to follow him. Zoti Solovej thot se pas incidentit Moska ka bërë një rishikim urgjent të stafit të saj diplomatik. There will be more control outside the country. Do të ketë më shumë kontroll jashtë vendit e ndoshta disa që janë në listë si potencialisht jo besnik, do të largohen nga ambasadat jashtë vendit apo në Moskë. Kremlini nuk do të jetë në panik, thot analisti Aleksej Titov. Nuk pres që të ketë dorëheqje masive. Shumica e zyrtarëve mbeten besnik ndaj presidentit Putin, thot analisti Titov. Diplomatët janë një kastë e veçantë në një farë kuptimi, janë të përzgjedhur. Qeveria e përdor besnikërinë e tyre në shumë mënyra. Ata gjithashtu kanë shumë përfitime. Janë profesionistë që janë të përshtatur me idenë e armiqësisë me Perëndimin. Attuned to this idea of hostility with the West. Kremlini ka një metodë për të siguruar besnikërinë, thot analisti Solovej. Frik dhe kontroll të rrept. Ish diplomati Bondarev thot se ai është i friksuar për sigurinë e tij. Në sundimin e Putinit, disa dizident që jetojnë jashtë vendit janë vrarë ose vënë në shënjestër nga shteti rus, gjithse Moska i mohon veprimet të tilla.